Një agent pak sa e çuditshme është përcaktuar për Edi Ramën, i cili pritet të vizitojë SBA-t pas datës 7 shtator. Një burim diplomatik i tha pamfletit se kreu i qeverisë do të vizitojë SBA-t jo në kuadrin e asamblesë së OKB-s, ku Shqipërinë do ta përfaqësojë presidenti Bajram Begaj. Rama mësohet se do të ketë edhe takime të rëndësishme në New York me disa përfaqësues të lobit shqiptar dhe atij hebre, por pritet që të ketë audienca edhe në Departamentin e Shtetit, Shtëpinë e Bardhë dhe Kongres. Mësohet se agenda e Ramës ka një kleçk të çuditshme, pasi është vendosur që të shkoj pas asamblesë së PS-së 4 shtatorit, ku priten ndryshime në qeveri. Pak ditë më parë mësuam se SBA dhe partnerët e tjerë kanë kërkuar Edi Ramës që të largojë nga majoranca të gjithë personat që janë shpallur në ngrata nga SBA dhe Britania e Madhe. Madje mësohet se i kanë kërkuar edhe largimin e djalit të Aqif Rakipit, i cili është ndëshkuar nga SBA. Ndërkaq rreth 10 deputet nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste mësohet se janë ndëshkuar nga Britania e Madhe, ku këto ditë kanë qarkulluar emra të rëndësishëm. Disa media kanë folur madje se në listën e zezë është edhe zëvendësja e Ramës dhe eksponent të tjerë shumë të rëndësishëm, por deri tani nga majoranca nuk ka ende një pore që t'i zyrtarizojë këto zëra, të cilët i thonë me zë të ulët. Gjithçka do të merret vesh të hënën e ardhshme, ku dhe mblidhet asambleja e PS-s. Nëse Rama largon të gjithë emrat e përfolur deri më sot, atëherë vërtetohen zërat e qarkulluar deri më tani. Megjithatë, ka edhe një version tjetër, atë që Rama nuk do t'i largojë menjëherë të gjithë njerëzit e kërkuar nga partnerët. Nëse ndodh kjo, atëherë ka shumë gjasa që agenda e Ramës në SBA të vësoj një ndalim të menjëhershëm. Siç mësohet, po flitet deri edhe për një audiencë në zyrën ovale, por njeriu që po merret me këtë agendë, i cili është jo vetëm Tony Blair, por edhe Bill Clinton, i kanë bërë të ditur Edi Ramës se duhet veprojë siçi është kërkuar. Madje kërkesat për të larguar njerëzit e ndëshkuar në SBA apo ata që janë të lidhur me krimin e organizuar janë ofruar prej kohësh. Ambasadori amerikan në Tiranë Yuri Kim madje arriti deri aty sa deklaroi te FFZiu se krimi rrezikon të merrte pushtetin në vend. Megjithatë, Edi Rama e di se nëse bën që thon partnerët, ai do të jetë edhe më i dobët se tani. E mos u rrezoft në shtator, lëshimi do ta bëjë edhe më të brisht. Ndaj kam javë dyshime se Rama do të veprojë si autokrat, siç e vizatojnë tashmë të gjitha qarqet perëndimore. Dje Deutsche Welle në gjuhën shqipe publikoi një koment të Florian Biberit, austriakut mjaft me ndikim i cili e barazonte autokracinë e Edi Ramës të njëjtë me Dodikun dhe Vučićin. Ama nëse Rama lëviz keq më datë 4, nuk është çudi që në New York Times të publikohet pjesa e dytë e sagës ballkanike, kur një vit më parë u akuzua Aleksandar Vučić si shefi mafjes në Serbi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.